Donald Trump a shpërson retorikën dhe rivale së tij Kamala Harris. Deklarata e kandidatit demokrat për president vënë në dyshim identitetin racor të Kamala Harris, ndërkohë që Donald Trump deklaroi nga Chicago se Harris ka mashtruar votuesit në lidhje me racën e saj. Akuza e rremje erdhi ndërsa ish-presidentja u shfaq para shoqatës kombëtare të gazetarëve me ngjyrë në Chicago të mërkurën në një prononcim publik që u kthye shpejt në armiqësi. Ish-presidenti republikan pretendoi se Harris, gruaja e parë me ngjyrë dhe aziatiko-amerikane që shërbeu si zëvendës presidente, në të kaluarën kishte promovuar vetëm preardhjen e saj indiane. Kamala Harris është vajza një babaj jamaikan dhe një nëne indiane, të dy emigrant në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.